Menaxheri i njohur tregon për herë të parë arsyen e sherrit të tij me vëllezrit Veshaj. Vëllezrit Veshaj vite më parë kishin një hatërmbetje me Gianni De Michel, i cili ky hatërmbetje i takon të shkuarës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka qenë menaxher i njohur i cili ka sqaruar ngjarjen duke thënë se ishte ai që kishte hatërmbetje me ta. 4 vite që nuk kishte asnjë komunikim mes tyre, por kjo ndryshoi pasi e dëgjoi historinë e Donaldit në Big Brother VIP Albania. Ai tha se pas historisë së tij vendosi të suportonte Donaldin. Si duket ka qenë ky veprim i Gianni që i ka rregulluar marrëdhëniet mes treshës, pasi menjëherë pas mbështetjes së Gianni tregoi për Donaldin. Romeo i ka dërguar një mesazh ku shprehej se nuk e priste mbështetjen ndaj vëllait të tij. Thank you.